Beberegja zbulon humbjen e dhimbshme të shtatzanisë ndërsa i kundër përgjigjet reperes për komentet fyese ndaj paraqitjes së saj. Këngëtarja shqiptaro-amerikane Beberegja, 35 vjeç, ka zbuluar se ka përjetuar një humbje të thellë shtatzanie, një rrëfim emocionues që erdhi pas sulmeve të shumta ndaj pamjes së saj fizike pas paraqitjes në Met Gala. Artistja ndau me entuziazëm foto nga deputimi i saj në këtë ngjarje prestigjioze, ku shfaq me një fustan të dizajnuar nga Cristian Siriano, një veshje elegante dhe ngushtë në trup me një fund të madh prej tyli, shkruan Daily Mail. Met Gala i parë, shkroi ajo në rrjetet sociale, duke shprehur gëzim për pjesëmarrjen, por shumë shpejt ky moment i veçantë u kthye në trishtim, pasi komentet negative rreth pamjes së saj nisën të shpërndaheshin në internet. Një nga kritikat më të ashpra erdhi nga reperja Azealia Banks, 33 vjeç, e cila nuk ishte pjesë e eventit, por u shpreh në rrjetin X, ish Twitter. Motra më jep ndjesinë e dikujt që ka një impakt hormonal kontraceptiv apo diçka të tillë, shkroi ajo. Është si të ketë një implanon ose novaring që duhet hequr ose një infeksion depo që duhet ndaluar, nuk po përpiqem as ta tall. Pas kësaj, në një postim të fshirë më vonë, Beberegja vendosi të ndaj publikisht arsyen pas shtimit të peshës së saj, duke zbuluar për herë të parë një tragjedi personale. Jam e lodhur nga komentet për peshën time. Nisi ajo, sipas raportimeve të Page Six, kam sindromën e vezores policistike, PCOS, dhe përballem me vështirësi për të mbetur shtatzan, shpjegoi ajo. Sipas WebMD, shtimi në peshë është një efekt ansor i zakonshëm i këtij çrregullimi. Më pas ajo bëri publik lajmin tronditës. Mbeta shtatzan, por nuk shkoi siç shpresoja dhe që atëherë e ka mbajtur këtë dhimbje në heshtje. Nuk i kam borxh askujt të vërtetën, por ndoshta tani të mendohen dy herë përpara se të komentojnë për trupin e dikujt. Beberegja nuk dha detaje kur ndodhi humbja apo me kë e kishte pritur fëmijën, por rrëfimi i saj u prit me një valë mbështetje dhe mshurie nga fansat dhe ndjekësit në mbar botën.